na më tha djali mua që esh reshati tha ai me temperaturë. Pastaj mbrem në dark natën e kishin çuar. Par mbrem e kishin çuar. Dihen edhe dëgjuan që reshati u shtrua. Në Tiranë? Në Tiranë. E kishin çuar fier ata nga firi, pastaj e kishin çuar në Tiranë. Po çfarë gjendje ishte? Jeton me nusen, me gruan, nusja ka dy fëmijë. Një çunë ka në Gjermani këtë të voglin që ka bashkë. Jeton në Gjermani, se ishte në Greqi ai dhe erdhi në... Se mendoni ju që mund tjetë edhe? Nga frikë e smundje se këshu është në gjendje, është në regull këshu. Familje regull, gruan e ka shumë të mirë. E me pension pesibilek? Pension merë se ka punuar naftët ai. Jo, janë shumë rregull. Po, si dëgjuat për trajtimin? Qëndroi në ambulancë përpara se të hynte në spital? Si me vetë na thanë që është për jashtë atje në Tiranë ambulancë.